sot rivotohet në vendvotimin 2901 në komunën e Çajirit, Komisioni Shtetror Zgjedhor votoi unanimisht pro rivotimit në Çajir, duke u bazuar edhe në vendimin e gjykatës administrative e cila konstatoi shkelje në vendvotimin 2901 në Çajir. Shkelja ishte raportuar nga Lëvizja Besa, e cila përmes voçguesve kishte denoncuar se në kutinë e votimit ndodhej një flet votim më tepër nga numri i personave që kishin nënshkruar në listën zgjedhore. Vendvotimi 2901 në Çajir ka gjithsesi 719 votues. Në rrethin e dytë të zgjedhjeve në këtë vendvotim kanë votuar 278 persona. Për kandidatin e Lëvizjes Besa Zeqiria Ibrahimi kanë votuar 164 persona, ndërkohë që për kandidatin e Bashkimit Demokratik për Integrim Visar Ganiu 98 persona. Duke marrë parasysh numrin e lartë të votuesve në këtë vendvotim, mund të rezikohet fitorja e Visar Ganiut për kryetar të komunës së Çajirit. Ndikimin në rezultatin paraprake mori përbase edhe vet Komisioni Shtetror Zgjedhor në mbledhjen kur edhe u vendos të shkohet në rivotim. Dalja e qytetarëve është e ulët, por dita e qetë dhe procesi i votimit është shumë i siguruar nga forcat policore. Kështu e ka vlerësuar procesin zgjedhor deri më tani në Çajir kryetari i Qendrës për të Liri Civil Xhabir Deralla. Ai thotë se në vendvotimin 2901 që sot është duke u rivotuar, mbizotron situatë e qetë dhe nuk vërejnë probleme të natyrës që ata i kanë hasur në rrethin e dytë të zgjedhjeve që u mbajtën më 29 tetor. Deralla apelon deri te të gjithë qytetarët dhe aktivistët partiak që të respektojnë ligjet zgjedhore, në mënyrë që procesi zgjedhor të përfundoj me sukses, pasi sot, si që thaj, do të vendoset se kush do të drejtoj komunën e Çajirit për mandatin ardhshëm 4 vjeçar. Në rrethin e dytë të zgjedhjeve lokale në komunën e Çajirit, fituesi zgjedhjeve ishte Visar Ganiu nga Bashkimi Demokratik për Integrim, i cili arriti të grumbulloj gjithsej 13.916 vota, kundrejt Zeqiria Ibrahimit nga Lëvizja Besa, i cili arriti të grumbulloj 13.707 vota.